pak fare. This is never ending. We have been here before, but I can't stay this time 'cause I don't love you anymore. Please stay where you are. Don't come any closer. Don't try change my mind. I'm be cruel to be kind. I can't love you in the dark. It feels like we're oceans apart. There is so much space between us. Maybe we all ready to feed it. Everything changed me. You have given me something that I can't live without. You must underestimate than where you are in doubt. E këpudjurin. But I don't want to carry on like everything is fine. The longer we ignore it all, the more that we will fight. Please don't fall apart. I can face your breaking hearts. Try to be brave. Stop asking me to stay. I can't love you in the dark. It feels like we're oceans apart. There's so much space between us. Maybe we all ready to feed it. Everything changed me. We're not the only ones. I don't regret the things. Every word I say, you know I love with me. It is a word to me that you are in my life, but I want to live and not just survive. That's why I can't love you in the dark. It feels like we're oceans apart. There is so much space between us. Maybe we all ready to feed it. 'Cause everything changed me. And I don't think you can save me. Faleminderit. Erdhe shumë ëmbël, performove shumë ëmbël, ato kalimet nga poshtë lart, i prisja siç po e bëjnë të gjithë atash, t'jenë shumë agresive, shumë të fortë, ajo i bëre shumë ëmbël dhe kjo më pëlqeu jashtëzakonisht shumë. Shumë faleminderit. Ndoshta disa problemet vogla fare, të vogla të pavrejtshme tek vibratot, po besoj që me kohën ato do të përmirësohen. Po. Dhe gjithçka ishte shumë e ëmbël. Nga unë një po. Faleminderit. Më pëlqeve për mënyrën elegante dhe fine me të cilën ti këndon. Je shumë
sjell shumë fines, këndon me një elegancë. Më pëlqen timbri i zërit tënd. Kishe frikë Elsa? Këto janë, le të themi, kualitetet pozitive, por dua të them rezervat e mia, ndonë se është një po sonte. Kujdes me intonacionin. Në më shumë se një vend ke patur shumë probleme me intonacionin dhe nuk më solle emocion, më mungonte emocioni. Nuk më bëm mishi kokra. Në raundin tjetër të këshilloj që ti ta lëshosh më shumë veten tënde, ta japësh më shumë veten tënde, të mbyllësh syt, të marrësh frym thellë edhe të na bësh të emocionohemi. Shumë faleminderit. Këtë presim radhës tjetër për teja. Unë së paku. Unë kam besim të ty dhe të zëri jot, si shta dhe Elsa me rezerva, unë shpesh përdor paterica, e fashuar dhe poja ime sot. E fashuar dhe poja ime. Do më thënë imaginoj një këmbë e futur në altësi, ecën, por kështu që mënd për herën tjetër. Faleminderit. Unë do t'jap një po pallçi. Për arsyen e thjeshtë, sepse është momenti i parë i kontaktit dhe i takimit në skenë me publikun, këndon live, edhe unë i quaj të mirëqenia, edhe ato lëvizjet intonative, pra në disa raste jam dakord me Elsën, për atë që ta Elsa lëshou, se mos e kuptosh të shtrihesh në skenë. Domethënë, tek përjetimi, tek emocioni, Elsa në këtë rast është profesioniste e kësaj fushë, edhe unë me këtë jam. E ke po në pallçi, po kam mendimin që në herën tjetër kur të shikojmë, mos ta diskutojmë më këtë dhe unë mbështes anëtarët e tjerë të jurisë, ti e meriton pon. Shumë faleminderit. O që qafe, bravo. Emocion shumë. Dëgjoj, po ju pas një syt një me bukur se tjetra. Pa lidhje me këngën, po shumë pjesë e performancës dhe mirë ndjeve? Kishe frikë në Elsës, më tha mami. Po, ja dole. Bravo, suksese.